السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duke hedhur dritë mbi sakrificat financiare, Hazret Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam thot: njeriu në këtë botë e do shumë pasurinë. Për këtë arsye, në shkencën e interpretimit të ëndrave thuhet se kur një njeri sheh në ëndër që ka nxjerr zemrën e vet për t'ia dhënë dikujt, do të thotë se do t'i jap paratë e tij. Po për këtë arsye, pra Mesihu premtuar Islam vijon, po për këtë arsye, për të arritur besimin dhe takvan, pra druajtjen ndaj Zotit, për të arritur besimin dhe takvan e vërtet, edhe Zoti i Madhrishëm në Kuranin famlar thot: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kurse si nuk mund të arrini mirësinë e vërtet derisa të shpenzoni nga ato gjëra që i doni. Thot Kurani pra. Mesihu premtuar Islam vijon, një pjesë kryesore e dëmshurisë ndaj krijesave të Zotit i përket shpenzimit të parave, pa të cilën besimi nuk mund të rënjoset dhe nuk mund të përsoset. Derisa njeriu nuk sakrifikohet, si mund t'i sjell dobi tjetrit? Sakrifica është e domosdoshme për të ndihmuar të tjerët dhe për të pasur dëmshuri ndaj tyre. Pikrisht ky mësim i sakrificës përmendet në këtë ajet, që thot: kurse si nuk mund të arrini mirësinë e vërtet derisa të shpenzoni nga ato gjëra që i doni. Prandaj, thot Mesihu premtuar Islam, të japësh paratë e tua në rrugën e Zotit është një fatmirësi dhe njëherësh edhe kriter i takvas. Do t'ju lexoj edhe një citat tjetër të Hazret Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ai thot: e vërteta është që nuk mund të fitosh pëlqimin e Zotit, që është lumturia e vërtet, derisa nuk do të durosh vështirësitë kalimtare. Të bekuar janë ata që nuk shqetësohen për vështirësitë për të fituar pëlqimin e Zotit.
sepse vështirësive kalimtare besimtarët, sepse pas vështirësive kalimtare besimtarët do të gjejnë lumturinë dhe rehatinë e përhershme. Në botën e sotme, njerëzit mendojnë që lumturia dhe qetësia e vërtet është që të fitojnë para e t'i shpenzojnë ato për rehatinë e tyre. Por një besimtar që e kupton thelbin e besimit mendon se bekimet e kësaj bote sigurisht që Zoti i ka krijuar për njeriun, por qëllimi i vërtet i jetës është pëlqimi i Zotit, ndjekja e rrugës së takvas, përmbushja e detyrimeve që ka njeriu ndaj Zotit dhe përmbushja e detyrimeve që ka ai ndaj njerëzve. Po ashtu, Zoti i Madhrishëm këtë temë ka përmendur në ajetin që cituva, të cilin na e ka shpjeguar edhe Hazrat Mesihu i premtuar alayhis salam. Pra, lumturia e vërtet vjen me vepra e mira dhe jo me grumbullimin e pasurisë. Kurse veprat e mira në kuptimin e vërtet të fjalës nuk i bën dot derisa nuk e shpenzon për përmbushjen e detyrimeve ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve atë që e do. Po të bëjmë Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot se parat janë diçka që njeriu e do shumë. Po të bëjmë një analizë, do të shohim që shkaku i trazirave dhe i shqetësimeve në botë sot është pikrisht dashuria dhe lakmia për pasurinë. Pastaj njeriu materialist, edhe kur e gjen pasuri të bollshme, nuk ka haber se si ta shpenzoj atë. Në vendet perëndimore, që quhen vende të zhvilluara, ka plot njerëz pasanik. Ata ku i shpenzojnë parat e tyre? Shkojnë në për kazino, luajnë bigjoz dhe bëjnë qef. Këto janë mjete në këto vende ku njerëzit pasanik mund të derdhin parat e tyre. Kjo është edhe gjendja e vendeve islamike. Muslimanët e pasur e atjeshëm vinë këtu dhe bëjnë të njëjtën gjë. Madje tashmë edhe në vendet e tyre ka zona ku ata shpenzojnë në argëtime të pafre. Para pak ditësh pash një reklam në një revistë. Reklama bën të fjalë për një akullore që shërbehe në një hotel në Dubai. Një kupë e saj, që mund të kishte 2-3 copë akullore, kushtonte $850, sepse ajo përbëhe nga safroni një vendi të largët, diçka nga një vend tjetër, ishte mbuluar me varak, ari, etj. Me $850 në një vend të varfër, një fis i tërë mund të ushqehet në mënyrë të shkëlqyer. Por
në një vend si Dubai, këto para shpenzohen për një akullore. Kjo tregon se ata që kanë pasuri të majme nuk dinë se ku ta shpenzojnë atë dhe si ta arrin lumturinë prej saj. Ata e shpenzojnë pasurinë, por e shpenzojnë për qejfet e tyre dhe jo për të fituar pëlqimin e Zotit dhe jo për të bërë mirësi. Por Zoti i Madhrishëm thot, të cilën e sqaron edhe Hazrat Mesihu premtuar selam, që për të arritur takvan dhe besimin e vërtet duhet të shpenzosh për hir të Zotit dhe për të bërë dëmshurinë dhe mirësinë ndaj njerëzve. Në vend që të shpenzosh për qejfet dhe për gjëra të kota. Nëse nuk e bën këtë, nuk mund të arrish pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Në shpenzimet për të treguar dëmshurinë ndaj njerëzve, përfshihen edhe shpenzimet që bëjmë për forcimin e fesë dhe për të sjellë njerëzit pranë besimit të Zotit. Kurani famlart na tregon shqetësimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë aspekt. Zoti i Madhrishëm i drejtohet profetit duke thënë: "A do ta vrasësh veten duke parë gjendjen e njerëzve që nuk besojnë?" Pra, duke parë njerëzit që jetonin larg Zotit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam shqetësohet tej mase, sepse ai druante se ata njerëz të mos përfshiheshin në ndonjë ndëshkim të Zotit. Ky është shqetësimi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Andaj në këtë kohë përveç shpenzimeve për gjërat materiale dhe përveç shpenzimeve për të ndihmuar të varfrit, ne ahmedianët kemi nevojë të shpenzojmë edhe për kauzën shpirtërore. Sepse përhapja e mesazhit dhe e udhëzimit do të bëhe pikrisht nga Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam. Pra, ai udhëzim që solli i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të gjithë botën, i cili shqetësohej tej mase për ta përhapur atë, pra profeti shqetësohej tej mase për ta përhapur atë, koha e përhapjes së atij udhëzimi anë mban botës ishte pikrisht ajo e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Dhe për këtë arsye ne shohim që pikrisht në kohën e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, bota është e pajisur me çdo mjet komunikimi. Pas Mesihut të premtuar alayhi salam, kjo detyrë do të ngarkohej antarëve të xhamatit të tij, të cilët bëjnë betimin se do të japin përparësi besimit mbi botën. Të pasurit shpenzojnë për qefet e tyre në këtë botë dhe ata kanë kaq shumë pasuri sa që, si që ju thash, se nuk dinë ku ta shpenzojnë. Edhe kur i plotësojnë të gjitha nevojat e tyre, ata nuk dinë se ku ta shpenzojnë pasurinë, sepse në jetën e tyre hapësirat për besimin dhe për dëmshurinë ndaj njerëzve janë boshe. Atëherë ata padyshim që do të marrosen vetëm pas qejfeve, pas gjërave të kota. Por besimtari është ai për të cilin Allahu i Madhrishëm thot se nuk shpenzon vetëm pasurinë e tepruar
por për të arritur mirësinë e vërtet dhe për të fituar pëlqimin e Zotit, ai sakrifikohet dhe shpenzon nga ajo që e do shumë. Padyshim, disa nga njerëzit e pasur shpenzojnë për bamirësi në këtë botë, por shpenzimet e tyre janë shumë të pakta në krahasim me të ardhurat e tyre dhe përveç kësaj kjo rutinë ky shpenzimi i tyre nuk është i vazhdueshëm. Prandaj për qëllime të mira, për vepra të mira dhe me vazhdimsi shpenzon vetëm besimtari. Dhe në këtë kohë Xhamati Musliman Ahmedia është xhamati i besimtarëve i cili shpenzon në një sistem të caktuar dhe këto shpenzime janë për të përhapur Islamin, për të përhapur mesazhin e Islamit me mjetet e ndryshme dhe për të bërë dëmshuri ndaj njerëzve, për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj njerëzve. Dhe ka shumë njerëz në xhamat që sakrifikohen jashtëzakonisht shumë për të shpenzuar për këtë kauzë, edhe shpenzojnë me bindje që këto shpenzime të tyre do të tërheqin jo vetëm pëlqimin e Zotit, por janë të bindur që këto shpenzime do të shkojnë tek njerëzit e duhur. Këtë gjë pohojnë edhe njerëzit e tjerë për xhamatin ton, për sistemin financiar të xhamatit ton. Misionari ynë nga Kavabiri shkruan se kishin ardhur dy profesor nga Universiteti i Jeruzalemit bashkë me dy miq të tyre në xhamatin ton atje në Kavabir, dhe pas diskutimeve për çështje të ndryshme të xhamatit të fesë, njëri prej mysafirëve që ishte nga Austria dhe që ishte profesor, më në fund tha se ajo që më pëlqen më shumëti në xhamatin Musliman Ahmedia është sistemi juaj financiar, i cili është krejtësisht i pastër dhe i qiltër. Dhe ai tha se në botë, nëse do të vi revolucion, do të vi vetëm me paratë e pastra. Edhe kjo, tha, ndoshta është e caktuar vetëm në për xhamatin tuaj, dhe për këtë ju përgëzoj, tha. Sepse Zoti i Madhrishëm tha se paratë që duhet të japësh në rrugën e Zotit duhet të jenë të pastra, duhet të jenë nga ato të ardhura që janë të pastra, që nuk janë fituar nga mashtrime, nga duke fshehur taksat ose nga ndonjë mënyrë e gabuar. Prandaj edhe ne në xhamat çandat pra kontributet i marrim nga ata njerëz të cilët jemi të bindur që ata nuk bëjnë prapsi, nuk bëjnë dallavere, mashtrime. Nëse rezulton një gjë e tillë për ndonjë, ne nuk marrim kontributet nga ana e tyre. Të paktën unë kur marr vesh një gjë të tillë, ose u akthej parat atyre njerëzve, ose i largoj nga detyra njerëzit e tillë. Pra, sakrifica të jetë me parat e pastra, atëherë Zoti do të bekojë. Dhe të tjerët e pranojnë këtë fakt që ekziston në xhamatin Musliman Ahmedia. Këtë gjë tashmë kanë filluar të shikojnë edhe njerëzit e kësaj bote, njerëzit materialist, dhe pohojnë se revolucioni nëse vjen mund të vi nga këta njerëz. Kështu që derisa ne do të kemi synime të pastra, derisa ne do të përpiqemi për të fituar para të pastra dhe do të përpiqemi të sakrifikojmë ato në rrugë të Zotit, padyshim që do të jemi mjet për të sjellë revolucion. Dhe ky revolucion është i caktuar nga ne
sepse kështu Zoti i Madhërisëm ka premtuar me Mesionin e premtuar sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk do të sjellim në një revolucion material. Jo, por revolucion shpirtëror. Ne do të përhapim mesazhin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam anë mban botës. Do ta vendosim njëshmërinë e Zotit dhe do të përmbushim detyrat që kemi, detyrimet që kemi ndaj njerëzve. Dhe këto nuk janë fjalë të njeriut, por janë premtime të Zotit të Madhërisëm që ai i bëri me Mesionin e premtuar alayhi salatu sallam, duke thënë se ai do t'i jap këtij xhamati një njerëz të sinqert dhe të qiltër, të cilët do ta bëjnë këtë punë. Dhe të cilët do të bëjnë çdo sakrificë për ta realizuar këtë detyrë. Kështu që Mesiu premtuar alayhi salatu sallam, duke treguar besnikërinë e xhamatit të vet, thot se sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam treguan atë besnikëri dhe atë besim që është i pashembullt, dhe historia e botës nuk mund të nxjerrë dot modelin e tyre. Ata kanë quajtur të lehtë përballjen e çdo vështirësie për hir të profetit sallallahu alajhi wasallam, derisa u larguan edhe nga vendi i tyre. Hoqën dorë nga çdo mjet, nga çdo pasuri e tyre dhe nga njerëzit e tyre të dashur. Në të njëjtën mënyrë, Mesihut Islam vion, edhe mua Zoti i Madhërisëm më ka dhënë një xhamat i cili shqetësohet në të njëjtën mënyrë për hir të Zotit. Sahabët e profetit sallallahu alajhi wasallam padyshim që i përkasin një pozitë shumë të lartë, por edhe sahabët e Mesihut sallallahu alajhi wasallam kanë një grad të lartë. Thot se njerëzit e xhamatit tim kanë një patos dhe zell të fuqishëm dhe besnikëri të jashtëzakonshme për hir të Zotit. Pastaj duke ai në një vend tjetër thot se antarët e xhamatit tim gjithmonë kanë sakrifikuar me zemërgjërsi për hir të besimit. Çdo kush sipas mundësisë së tij merr pjesë në këtë sakrificë. Zoti e di më mirë se çfarë sinqeriteti dhe çfarë besnikërie ata i bojnë këto sakrifica, por unë e di shumë mirë, thot Mesihut Islam, që në xhamatin ton kemi njerëz të cilët i përngjajnë sahabëve që treguan besnikëri në kohë vështirësie. Në një vend tjetër, Mesiu premtuar alayhi salatu sallam duke treguar nivelin e sakrificës së antarëve të xhamatit, shfaqi befasinë e tij se si njerëzit sakrifikojnë paratë e tyre. Kështu që Mesiu premtuar alayhi salatu sallam i dha frym xhamatit vet, një frym e cila i bën që ti lën anash preferencat materiale dhe t'i japin përparësi besimit. Por kjo frym e sakrificës që Mesiu premtuar alayhi salatu sallam kishte ndjel tek i kishte dhënë antarëve të xhamatit të tij, a ka përfunduar me Mesiun e premtuar alayhi salatu sallam? Po të ishte kështu, atëherë hapat e xhamatit nuk do të ecnin përpara, por edhe xhamati do të përfundonte pas vdekjes së Mesihut premtuar alayhi salatu sallam. Kurse Allahu i Madhërisëm ishte premtuar Mesihun premtuar alayhi salatu sallam që Zoti do ta shquante atë deri në skajet e botës. Dhe për këtë ai do t'i jepte vazhdimisht njerëz sakrifikues të sinqert. Dhe po kështu Mesiu premtuar alayhi salatu sallam u njoftua prej Zotit dhe pas ti do të vijonte sistemi i kalifatit, i cili do ta përmbushte misionin e tij dhe me të cilin do të bashkoheshin njerëz të sinqert,
Kështu që sot ne shohim se si Zoti i Madhrishëm po i përmbush premtimet e tij. Zoti i Madhrishëm i ka dhënë këtij xhamati njerëz të sinqertë që duke qenë të bashkuar me kalifatin sakrifikojnë jetën dhe paratë e tyre. Nga që sot do të shpall vitin e ri të arkës Tehrik e Jadid, për këtë arsye do të përmend disa nga ngjarjet e këtyre sakrificë bërësve. Dhe këto ngjarje nuk janë vetëm në vendet e pasura, por edhe në vendet e varfra. Madje ata njerëz që tani janë antarësuar në xhamat tregojnë, pasi e kanë pranuar xhamatin, ato tregojnë një model të sakrificës, si Zoti i Madhrishëm po ja kthen zemrat habitesh. Misionari i Gini Knakrit të Afrikës shkruan se aty është një xhamat në vendin Son Javi. Imami i asaj zone bashkë me xhamatin e vetë pranoi xhamatin, pra edhe me xhamin e tij. Dhe kur ati u tregua sistemi financiar i xhamatit, ai tha se unë vet kam treguar njerëzve të mi në ligjëratat e mia rreth rëndësisë së sakrificës financiare edhe rreth zakatit. Dhe për këtë arsye tha se unë këto gjëra i di, por sistemi siç e ka xhamati nuk e kam parë diku tjetër. Edhe për këtë arsye ai thiri gjithë istarët ose xhamatin e tij, edhe u tregoi rëndësinë e çandas, pra të kontributeve, dhe që nga ajo kohë deri më sot ata janë shumë të rregullt edhe në kontributet. Tani shikoni, këto janë njerëz të cilët janë në vendet ku janë shumë të varfër, dhe varfëria, niveli i varfërisë së tyre është shumë më poshtë se sa të varfrit e vendeve të Evropës. E këto ngjarje nuk janë vetëm në një vend, por gati në çdo vend. Sapo ju kam përmendur një ngjarje të Gini Knakrit, tani dëgjoni çfarë ndodhi në bregun e Fildishtës. Misionar sahibi thotë që ne kemi shkuar në një fshat, edhe fshatarëve u kemi dhënë mesazhin e xhamatit, gjithë burra e gra me shumë vëmendje e dëgjuan. Një njeri tha që shumë njerëz erdhen për të na dhënë mesazhin e Islamit, por asnjëherë nuk kemi dëgjuar një mesazh kaq të bukur. Dhe atë ditë 300 njerëz e kanë pranuar xhamatin nga ai fshat. Dhe më pas atyre u treguam sistemin e xhamatit, sistemin financiar të xhamatit. Dhe në bisedë sipër i tham se sot është dita e fundit e Tehrik e Jadidit. Për këtë kryeplaku dhe imami të dy u thanë fshatarëve që ne padyshim që sot e kemi pranuar xhamatin Ahmedia, por ne nuk duhet të mungojmë në këtë val të sakrificës. Për këtë arsye të gjithë fshatarët mblodhen 10.000 franka, pra monedhë vendi, dhe dhanë si kontribut në Tehrik e Jadid. Në një vend tjetër, pra në Tanzania, është një zonë që quhet Mwanza. Një zotëri kishte premtuar 200.000 shling për Tehrik e Jadid, edhe nga këto 100.000 kishte paguar, edhe 100.000 të tjera ende nuk kishte paguar. Në tetor, Amir sahibi i Tanzanias ja kujtoi që ai akoma ka për të paguar 100.000 shlinga. Ai tha se unë tani jam në udhtim, por do të bëj diçka, do të bëj çmos për të bërë pagesën. Ai i dha një shofer autobusi 100.000 shlanga, duke thënë se kur të shkonte në fshat, t'ia jepte misionarit sahibit. Edhe tha se këto janë shumë të rëndësishme sepse është borxh që ai duhet t'ia paguante. Kështu që shoferi i autobusit kur mbriti në fshat, telefonoi misionar sahibin edhe i tha, hajdeni merreni këto parat. Misionar sahibit duke i dhënë parat, ai tha se edhe unë dua të bëhem Ahmedian, pra shoferi tha.
Shoferi nuk ishte ahmedian, por gruaja dhe fëmijët e tij janë ahmedian, pra ishte në tabligh. Dhe ai shofer tha se mua më bëri përshtypje shumë që në këtë botë kaq materialiste kur njeriu e do shumë pasurinë, si ka mundësi që ekzistojnë njerëz që sakrifikojnë paratë e tyre për hir të Zotit në këtë mënyrë. Edhe kjo më tregon që ky xhamat është i vërtet dhe është xhamati i Zotit. Pra, në këtë mënyrë, sakrifica e jashtëzakonshme e ahmedianit që dërgoi 100.000 shlinga përmes shoferit të autobusit, jo vetëm që tregoi sakrificën e tij, por mundsoi një njeri tjetër që të pranonte xhamatin. Kështu Zoti i Madhrishëm solli rezultatin e shpejt të sakrificës së tij. Pra, këto janë qëllime të mira të ahmedianëve për të cilat ata sakrifikojnë. Dhe Zoti i Madhrishëm u jep rezultatin me njëherë. Amir sahibi i Senegalit shkruan që një antar i xhamatit që quhet Umar sahibi, babai i tij ishte shumë sëmur. Ai erdhi nga Gini Conakry shumë i sëmur. Kishte problem me prostatën dhe mjekët thanë se ai patjetër duhet të operohej. Umar sahibi nuk kishte kaq shumë para që ta operonte dhe as nuk ishte në gjendje që ta merrte në një borxh. Ishte shumë i shqetësuar. Në tetor, në javën e parë të tetorit, misionar sahibi përmendi për Tehrik e Jadidin duke thënë se ky është muaji i fundit për të bërë pagesën e kontributin e Tehrik e Jadidit. Të nesërmën Umar sahibi erdhi në shtëpinë e xhamatit, në shtëpinë e misionit dhe tha se shkruani një faturë nga ana ime për Tehrik e Jadid, pra një kontribut nga ana ime për Tehrik e Jadid. I thash, misionar sahibi thosë, i thash se babai juaj është shumë sëmur dhe ju keni shumë probleme financiare, si do të sakrifikoni? Ai tha se dje keni mbajt një hutbe dhe unë sot kam ardhur për të bërë tregti me Zotin. Dhe për këtë arsye merrni kontributin tim. Ai thot se 2 ditë pas kësaj, misionar sahibi thot që shkova në shtëpinë e tij për të vizituar. Babai i tij ishte në obor në Karige. Dhe Umar sahibi tha se sot tregtia ime lulzoi. Babai im është shumë mirë dhe un kam gjetë punë. Pas disa ditësh erdhën mjekët edhe e kontrolluan dhe thanë se nuk ka nevojë për operacion. Nga kjo edhe babai e pranoi xhamatin. Kështu që në disa herë Zoti i Madhrishëm bën tregti neto. Javën e kaluar me rastin e provurimit të xhamisë ju kam treguar një ngjarje të ahmedianit të Kanadas, se si ai kishte shpenzuar për hir të Zotit dhe në çfarë mënyre Zoti i Madhrishëm i mundsoi një shumë të madh parash. Pra, këto ngjarje njerëzit materialist ndoshta kujtojnë se janë rastësore, por një njeri që beson në Zot e di shumë mirë që ky është bekimi i Zotit të Madhrishëm. Mi tregoj një ngjarje tjetër nga Kongo Kinshasa. Është një xhamat që quhet Bonda dhe aty është një ahmedian Ayub sahibi. Ai thot se unë më përpara nuk merrja pjesë në punët e xhamatit. Djali im gjithmonë rinte smur. Unë shpenzoja shumë për kurimin e tij. Dhe më pas në xhamat më kanë caktuar përgjegjësi si sekretar i financës. Pastaj vrava mendjen që nëse unë jam sekretari i financës, si duhet të jetë niveli i sakrificës financiare të mia? Tani shikoni, ky njeri jeton në një vend të largët, i varfër, edhe ai kur caktohet si përgjegjës për financën, ai thot se niveli im i sakrificës duhet të jetë i lartë nga niveli i sakrificave të tjerë. Edhe kështu vepron. Edhe më pas ai thot se gjendja ime filloi të ndryshonte, djali im u shërua
Edhe ai kam gjetur një punë, edhe jeta ime është bërë më mirë. Pra, këta janë njerëz për të cilën plotësohet ajo shprehje ku thuhet ndajnë kafshatën e gojës. Këtë gjë njeriu nuk e kupton dot derisa nuk bën sakrifica të tilla. Duke parë nivelin e sakrificës së këtyre të varfërve, ne e kuptojmë çka do të thotë që të ndash kafshatën e gojës. Nga Gambia, një zonjë që e pranoi xhamatin, ajo vjen nga fshati Gjuida. Kur asaj i than për Tahrik e Jadidin, ajo tha se un kam vetëm 100 delasi, pra monedhë vendi, që i kam për të bler oriz, sepse ka përfunduar orizi. Dhe ai tha se ai kishte vetëm një djalë i cili nga 2 vjet nuk gjendet. Pra ka humbur. Edhe njerëzit thanë se ai ka vdekur. Mirë po, zonja një në fjalë tha se unë vetë do të bëj diçka për të mbijetuar, por këto 100 delasi merrni për Tahrik e Jadid. Zoti vetë do të kujdeset për mua. 3 ditë pas kësaj ngjarjeje, djali që ishte humbur prej 2 vitesh kthehet dhe sjell me vete 10 thes oriz edhe një shumë të madhe parash. Edhe ai djalë tregoi që gjatë këtyre 2 viteve në mërgim, ishte në mërgim edhe u mor me ndërtim edhe pati mundësi të punonte me tendera të fuqishme, me kontraktorë të fuqishëm, edhe fitoi para. Kështu që kjo zonjë vetë tha se Zoti ka bekuar sakrificën financiare që kam bërë. Edhe për këtë arsye unë gjithmonë do të marr pjesë në këtë. A nuk është ky revolucion që Zoti i Madhërisëm po i sjell tek njerëzit në vende të largëta për arsye se ata e kanë pranuar Mesionin e premtuar selam? Patjetër që është. Shikoni se në çfarë niveli gjendet sakrifica e kësaj gruaje. Ajo nuk vrau mendjen për urinë e vet. Edhe Zoti i Madhërisëm si u soll me të. E habitshme. Misionar sahibi nga Mali shkruan që një zonjë ahmediane që është 80 vjeçe rregullisht paguan kontributet. Një ditë erdhi në këmbë nga shtëpia në xhamat, kishte 1 kilometër, edhe pse, por kishte shumë vap, edhe mosha 80 vjeçare. Misionar sahibi tha se po të më thirrte mua, unë vetë do të vija dhe do të merja çandat. Ajo tha se kur kam dëgjuar rëndësinë e sakrificës financiare, nuk dua që ta humbas shpërblimin. Edhe për këtë arsye erdha vetë në këmbë edhe nuk mora në një transport sepse nuk desha të harxhoja aparat, edhe ato aparat desha të jepja në çanda. Pra shikoni, ky është standardi i sakrificës në këto vende të varfëra. Si Allahu i Madhërisëm i forcon ahmedianet duke kaluar në përvoja personale, kjo është shumë e dukshme. Misionar sahibi nga Benini, Zakaria sahibi shkruan, pra emri i misionar sahibit është Zakaria, shkruan se një presidenti lokal i xhamatit humbi punën dhe ai ishte shumë i shqetësuar. Kur atij i kemi treguar rreth Tahrik e Jadidit, ai u shqetësua shumë. Edhe ai thot se unë u luta shumë, o Zot, më ndihmo se si të paguaj Tahrik e Jadidin. Mezi kishte kaluar natën, pas namazit të sabahut, ai thot, pas namazit të sabahut shkova në një fshat dhe nuk gjeta në një punë, por gjeta një njeri i cili po shiste
baktin e tij. E ndihmova edhe ai më dha 500 frank, pra monedhë vendi, si shpërblim. 200 frank nga ato bleva harqe të shtëpisë, edhe 100 frank u dash fëmijëve për shkollë, edhe 200 frank tjera i dash në Tehrik e Jadid. 4 ditë pas kësaj sakrifice unë gjeta punë me bekimin e Zotit, edhe gjeta një punë shumë të mirë, edhe kjo për mua, thot, është vetëm bekimi i Zotit. Këto ishin disa nga ngjarje nga vendet e Afrikës. Do ju tregoj një edhe nga India. Inspektori i Tehrik e Jadidit për provincën Andhra dhe Telangana të Indis, Zoti Shahabuddin Sahibi, shkruan që një Ahmedian nga qyteti Hyderabad, që vjen nga një familje e varfër, i cili kishte filluar biznesin e tij me 20,000 rupi të vetëm, dhe në kohët e namazit mbyll dyqanin edhe shkon për të falur namaz. Kjo është shenja e besimtarit të vërtet. Dhe ai jep në Tehrik e Jadid të ardhurat e një muaj për gjatë vitit të Tehrik e Jadidit. Pra për këtë vit ai paguaj, pra ai dha kontribut 60,000 rupi. Edhe inspektor Sahibi thot se një ditë i thash, sepse ai banon në një shtëpi me qera, i thash që pse nuk blini një shtëpi tuaj. Ai tha se bota po kalon në një situatë të vështirë dhe përse të grumbulloj pasurinë për vete në një kohë kaq të keqe. Më mirë të japim diçka në rrugën e Zotit. Po ashtu, një ngjarje tjetër nga Pakistani, një djalë i ri i cili paguante 15,000 rupi në Tehrik e Jadid, dhe erdhi dhe dha premtimin për 100,000 rupi. Dhe ai në fakt kishte filluar një biznes për këpucët, edhe biznesi i eci mirë, edhe ai vetë thot se për shkak të çandave ai jo vetëm që i shkëlqeu biznesi, dhe sot ai ka një fabrik këpucësh dhe alhamdulillah jep kontribute shumë të mëdha. Nga Indonezia, misionar Sahibi shkruan që një Ahmedian ankohe sepse nuk kishte motor që të vinte në xhuma. Misionar Sahibi i tha se lutu dhe jep çandat, pra kontributet. Ai filloi të paguante çandat dhe tani jo vetëm që ka motor, por në shtëpinë e tij ka 3 motor. Ai ka bërë dhe vasiat edhe alhamdulillah ka edhe të ardhura. Nga Kanadaja, Amir Sahibi thot se një Ahmedian kishte premtuar $1,000 për Tehrik e Jadid, dhe jo vetëm që përmbushi premtimin, por paguaj $5,000. Dhe ai edhe për xhamin ka dhënë $20,000 si kontribut. Po ashtu një zonjë po nga Kanada, ajo kishte premtuar për $1,000, mirë po nuk kishte para për të bërë pagesën e Tehrik e Jadidit. Një mbrëmje në ditët e fundit, bashorti e mori në telefon dhe tha se më erdhi një çek që do të na paguante dikush, edhe ajo me njëherë tha se ai çek duhet të jetë për $1,000. Ai tha si nga e di ti? Ajo tha se unë jam lutur shumë që Zoti të më mundsonte të paguaja premtimin e Tehrik e Jadidit. Pra nga Kroacia, misionar Sahibi shkruan që në këto vende ka shumë papunësi. Njerëzit varen nga imigrantët, nga familjarët që janë në vendet e tjera të zhvilluara, të cilat i dërgojnë parat. Ne kemi një xhamat të tillë ku kemi antar
të tillë, pra të varfër, dhe kemi edhe një antar, pra thot misionar sahibi i Kroacisë, i cili është i moshuar dhe që nuk ka të ardhura, dhe mirë po gjatë gjithë kohës qëndron i angazhuar në punët e xhamatit. Ai mbledh kanaçe hekuri dhe grumbullon edhe dorëzon, dhe për një vit për punën e tij ai u shpërblye me $30. Ditën kur mori këto $30, ai erdhi direkt në xhamat dhe 10 prej tyre paguaj për kontributet e Tahrik e Jadidit, duke thënë se ky është premtimi im. Pra punën e gjithë vitit, 1/3 e saj ja dha xhamatit. Nga Gjermania, sekretari i Tahrik e Jadidit shkruan që një zonjë ahmediane e cila nuk dëshiron të zbulojë emrin e vet, erdhi në zyrën e Tahrik e Jadidit dhe solli të gjitha stolit që kishte. Ajo kishte kaq shumë stoli, pra ari, saqë e gjithë tavolina ishte mbushur me stoli. Kishte varse, byzylyk, stolit e ndryshme floriri. Mirë po tha se mos ma zbuloni emrin, sepse këtë e kam bërë vetëm për hir të Zotit. Stolit janë një dobësi të femrës, por gratë ahmediane i sakrifikojnë edhe këto. Edhe këtu në Kanada më takoi një grua ahmediane dhe më tha që kam dhënë të gjitha stolit në kontribute për xhamin ose për ndonjë tjetër. Por tha, njerëzit e burrit tim nuk i kanë pëlqyer këtë dhe më kanë qortuar shumë për këtë gjë. Allahu i Madhrishëm begaton ata që sakrifikojnë për hir të tij. Edhe kjo zonjë që sakrifikoi për hir të Zotit, Zoti patjetër që ta begatojë inshallah taala. Duhet të shqetësohen ata të cilët i pengojnë sakrificë bërësit. Furnizuesi është Zoti i Madhrishëm. Dhe ai mund t'ia merr njerëzve mos mirënjohës pasurinë që u jep. Për këtë arsye njerëzit e tillë, të cilët pushtohen nga mendimet se pse duhet t'i japim kaq shumë, duhet të bëjnë shumë istighfar. Plot ngjarje më erdhen edhe nga Rusia, një mik Lenar sahibi thot se ai kishte shumë probleme financiare, jetonte në një apartament me qira, kishte krizë ekonomike, por gjithmonë jepte sipas mundësisë së tij kontributet financiare në xhamat. Thot se për me bekimin e çandave, kontributeve pra, bashortja ime përfundoi fakultetin e mjekësisë, fëmijët po shkollohen nga shteti dhe tani alhamdulillah kam 2 makina, thot. Dhe e gjitha kjo është për shkak të bekimeve të kontributeve. Më përpara thot kam dhënë kontribute në gjendje shumë të vështirë, por tani jam në gjendje shumë të mirë. Ta shikoni se si Zoti po begaton një njeri në Rusi, njerëzit në Afrikë, në Indonezi, në vendet tjera të Azisë, në Evropë. E gjithë kjo sjellje e Zotit të Madhrishëm provon se Zoti i Madhrishëm po i përmbush premtimet që i kishte bërë me Mesiun e premtuar alayhi salatu sallam, që ai do t'i jepte xhamatit njerëz të sinqertë. Kam plot ngjarje madje të panumërta që më erdhen. Unë kisha shumë vështirë të zgjedhja pak nga këto për t'ju treguar juve. Më erdhen
ngjarjet gati nga çdo vend, të cilat tregojnë se si Zoti i Madhrishëm sillet me njerëzit që mbështeten tek ai dhe si i begaton ata. Një njeri i mençur, për kjo është e mjaftueshme për një njeri të mençur për të parë vërtetësinë e këtij xhamati, se si Zoti i Madhrishëm i dha këtij xhamati njerëz të frymëzuar për të bërë sakrifica. Sepse këto kontribute shpenzohen në përhapjen e fesë së Allahut. Vendet e varfra që japin kontribute duke bërë sakrifica, shpenzimet e atyre xhamateve janë shumë më të mëdha se sa kontributet e tyre. Për këtë arsye, një pjesë e madhe e kontributeve që na vijnë nga vendet e pasura, qendra i harxhon në këto vendet e varfra, qindra shkolla, dhjetra spitale, qindra shtëpi misioni, qindra xhami, çdo vit ndërtohen. Edhe për këtë xhamati ka nevojë për para. Edhe këto shpenzime mbulohen nga Tahrik Jadidi dhe Waqf Jadidi. Po kështu, edhe MTA kërkon miliona dollar. Edhe pse MTA ka një ark më vete, mirë po shpenzimet janë më të mëdha se sa të mund të mbuloheshin shpenzimet nga ajo ark. Në lidhje me MTA, dua të them edhe diçka. Sipas një analize që kam bërë këtu në Kanada, MTA njerëzit nuk e ndjekin siç duhet, ose të paktën nuk ndjekin fjalimet e mia drejt për drejt. Xhamati shpenzon pafund për këto mjete dhe këto janë për edukimin e antarëve të xhamatit. Nëse koha juaj ndryshon nga koha e Anglisë, të paktën duhet i ndiqni hutbet ato që përsëriten. Shumë njerëz më shkruajnë që nuk janë ahmedian dhe më thonë se ne ndjekim fjalimet tuaja edhe habiten. Sot Zoti i Madhrishëm na ka dhënë një mundësi në formë MTA. Edhe kjo mundësi po ju lidh me kalifatin. Nëse ju nuk do të shqetësoheni për të shfrytzuar, për të përfituar nga kjo mundësi, atëherë në të ardhmen fëmijët tuaj do të largohen nga besimi. Allahu i Madhrishëm patjetër që do t'i përmbush premtimet që ka bërë me Mesionin e premtuar sallallahu alaihi wasallam, inshallah. Të sinqertët patjetër që do të vinë, dhe ju vetë po shikoni se si njerëz të rinj po antarësohen në xhamat dhe me çfarë sinqeriteti po vinë. Por le të mos ndodh që ata që do të vinë të marrin gjithçka nga shpërblimet prej Zotit, ndërsa të vjetrit të mbeten thjesht duke u krenuar, që duke u mburrur që gjyshrit tanë kanë qenë sahab dhe ne kemi qenë ahmedian të vjetër. Zoti i Madhrishëm nuk ka lidhje farefisnore me askënd. Nëse gjyshrit tuaj kanë qenë sahab, kjo nuk ju sjell asnjë dobi nëse ju nuk jeni të sinqert. Për këtë arsye, përpara se të vijë koha e pendesës, lidheni veten me kalifatin, dhe mënyra më e mirë për të lidhur veten me kalifatin sot është MTA dhe fjalimet e xumas që jep kalifi kohës. MTA ka programe të ndryshme, por ju të paktën dëgjoni fjalimet e xumas. Le të mos mjaftoheni nga fjalimet e misionar sahibit, i cili ju jep një përmbledhje të hutbesime. Ndryshon shumë përmbledhja me hutben e plot. Tani, si që thash, po e shpall vitin e ri të Tahrik Jadidit dhe duke lënë pas vitin e kaluar të kësaj arke, me sa di është hera e parë që viti i ri kësaj arke po shpallet nga Kanadaja. Është vetëm bekimi i Zotit të Madhrishëm që e begatoi dhe e zgjeroi kaq shumë xhamatin gjatë këtyre viteve. Arka e Tahrik Jadidit ishte nisur nga Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam në vitin 1934, në një kohë kur sekti Ahrari po bënte çmos për ta asgjësuar xhamatin. Ahrarët
pretendonin se do ta shkundnin Kadianin dhe do ta shfarosnin xhamatin. Në atë kohë, Hazret Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu e nisi arkën Tehrike Jadid, e cila në fakt ishte një strategji e përsosur për të dërguar misionarë në vende të ndryshme të botës dhe për të përhapur mesazhin e xhamatit anë mban botës. Sot, me bekimin e Zotit të Madhërisëm, xhamati i Mesiut të premtuar alayhis salam njihet në çdo vend të botës dhe ai është themeluar në 209 vende të botës. Si xhamat, sot është vetëm xhamati musliman Ahmedia, të cilit nuk i perëndon dielli. Po ku janë ahrarët që pretendonin ta shuanin zërin e Ahmediatit në Kadian? Kurse sot, një shërbëtor i vogël i Hazret Mesiut të premtuar alayhis salam, duke qëndruar në skajin perëndimor të botës, po i jep mesazhin e Mesiut të premtuar të gjithë botës. Ja, po përmbushet me madhështi të plot premtimi i Zotit që ai ja kishte bërë Mesiut të premtuar alayhis salam. Edhe këto bekime të gjitha Ahmedianët duhet t'i kenë parasysh, sepse këto gjëra ju ngarkojnë me përgjegjësi dhe jeni të obliguar t'i përmbushni këto. Allahu i Madhrishëm ju bëft ta realizoni këtë detyrë. Kështu që tani po e shpall vitin e ri të arkës Tehrike Jadidit dhe sipas traditës do t'ju përmend disa të dhëna të vitit që sapo e lam pas. Viti i fundit që përfundoi më 31 tetor ishte viti i 82 i Tehrike Jadidit dhe nga 1 nëntor me bekimin e Zotit të Madhrishëm filloi viti i 83 të kësaj arke. Sipas raporteve që kanë ardhur me bekimin e Zotit, xhamati musliman Ahmedia nga e gjithë bota ka kontribuar 10 milion e 933.000 pound. Alhamdulillah. Në krahasim me vitin e kaluar, këtë vit Ahmedianët kanë kontribuar 1.717.000 pound më shumë. Pozitat e xhamateve, Pakistani si gjithmonë zuri vendin e parë, pas ti 10 vendet e tjera me radh janë Gjermania, në vendin e dytë Britania e Madhe, në të tretën SBA-ja, në të katërtin Kanadaja, pastaj India, Australia, pastaj në vendin e 7 një vend arab, në vendin e 8 Indonezia, në vendin e 9 përsëri një vend tjetër arab, në vendin e 10 Ghana dhe në vendin 11 Zvicra. Zvicra nga që ka zënë pozit për nga kontributet për frymë, prandaj përmenda, për ndryshe përmenden vetëm 10 vendet e para. Sipas kontributeve për frymë, vendet e para janë vendi i parë SBA-ja, pastaj Zvicra, pastaj Britania e Madhe, pastaj Singapur, Finlanda, Gjermania, Svedia, Norvegjia, Japonia dhe Kanadaja. Por në fakt ka 5 vende tjera që kanë zënë vendet e para, por ato janë vende arabe, të cilat ne nuk i përmendim. Xhamatet afrikane që kanë kontribuar më shumë janë Mauritius, Ghana, Nigeria, Gambia, Afrika e Jugut, Burkina Faso, Cameroon, Sierra Leone, Liberia, Tanzania dhe Mali. Alhamdulillah, si vjet kemi një rritje edhe të pjesëmarrësve. Kështu si vjet janë shtuar 90.000 kontribues të rinj në Tehrike Jadid dhe kanë kontribuar më shumë se 1.404.000. Përpjekja më e madhe për shtimin e kontribuesve kanë bërë Benini, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Ghana, Liberia, Senegal dhe Cameroon. Vendet tjera në të gjithë botën kanë nevojë të kushtojnë vëmendje në këtë drejtim. Gjenerata e parë e Tehrike Jadid që quhet Daftar Awwal, me bekimin e Zotit në emër të gjithë atyre kontribuesve, familjarët ose miqtë e tyre kanë kontribuar, duke i mbajtur kështu të gjallë
në arkën e Tahrik e Jadidit. 3 xhamatet e para të mëdha të Pakistanit janë Lahore, Rabwa dhe Karachi. Qytetet e Pakistanit që kanë zënë vendet e para janë Islamabad, Multan, Quetta, Peshawar, Gujranwala, Hyderabad, Hafzabad, Mianwali Kotli, Khanewal dhe Bahawalpur. Pavarësisht nga varfëria, kontributet e Ahmedianëve të Pakistanit janë shumë të larta. 10 provincat e para të Pakistanit janë Sivion, Sialkot, Faisalabad, Sargodha, Gujarat, Umerkot, Narowal, Mirpur Khas, Toba Singh, Mandi, Bahauddin dhe Mirpur Azad Kashmir. 10 xhamatet e para të Gjermanisë janë Rudenmark, Neuwied, Weingarten, Rheinheim South, Florsheim, Limburg, Cologne, Koblenz, Neida dhe Mehdiabad. Ndërsa 10 qytetet e para janë Hamburg, Frankfurt, Grossgau, Morfelden, Boldorf, Wiesbaden, Dietzenbach, Offenbach, Mannheim, Darmstadt dhe Richterstadt. 5 rajonet e para të Britanisë së Madhe janë Londra B dhe Londra A, Midlands, North East dhe South Region. Dhe 10 xhamatet e para janë Jamia Fazl në numrin e parë, në vendin e parë, pastaj Worcester Park, Glasgow, Birmingham South, New Malden, Bradford, Islamabad, Gillingham, Mosque West dhe Wimbledon. Sipas kontributeve për frym, 5 rajonet e para të Anglisë janë South West, Islamabad, Scotland, Midlands, North East. Kurse xhamatet janë Bramley, Elsham, nuk e di kam shqiptuar tamam apo jo, Leamington Spa, Islamabad, Scunthorpe, Birmingham South, Worcester Park, Gillingham, Bournemouth and Southampton, Jamia Fazl dhe Mosque West. Xhamatet e para të Kanadas janë Peace Village, Vaughan, Azuri pyeti Peace Village dhe Vaughan nëse janë një xhamat apo janë të ndara. Pra, në vendin e dytë Vaughan, pastaj Calgary, Brampton, Vancouver dhe Marsaka. Kurse xhamatet e para të Kanadas janë Edmonton West, Durham, Saskatoon South, Saskatoon North, Milton East, Ottawa West, Ottawa East dhe Regina. Mendoja që edhe Lloyd Minister është një xhamat aktiv. Presidenti i atij xhamati mu duke shumë aktiv, me sa kam dëgjuar, edhe gjendja financiare të anëtarëve të përgjithsisht është mirë atje. Mirë po, ai xhamat nuk ka zënë dot në një vend. 10 xhamatet e para të SBA-ve janë Silicon Valley, Oshkosh, Detroit, pastaj Seattle, York, Central Virginia, Los Angeles, Silver Spring, Central Jersey, Chicago, Southwest dhe Los Angeles West. 10 xhamatet e para të Indis janë Karulai, Calicut, Hyderabad, Patapiriam, pastaj Qadian, Kannur Town, Payangari, Delhi, Kolkata, Bangalore dhe Solor i Tamil Nadu. Dhjetë shtetet e para të Indis ku Ahmedianët kanë kontribuar më shumë janë Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Orissa, Punjab, Bengal, Delhi dhe Maharashtra. India ka përparuar shumë në vitet e fundit, më përpara ata ishin shumë mbrapa. Edhe në Australi, me bekimin e Zotit, Ahmedianët po përparojnë në kontribute. 10 xhamatet e para të Australisë janë Melbourne,
Berwick, Castle Hill, ACTC Canberra, Marsden Park, Brisbane, Logan, Melbourne, Longwan, Adelaide South, Hampton, Melbourne East. Po kështu 10 gjematet e para të Australisë, sipas kontributeve për frym janë Tasmania, Brisbane North, City Canberra, Sydney Metro, Darwin, Parramatta, Melbourne, Berwick, Marsden Park dhe Castle Hill. Allahu I madhrishëm u ashtoft pa mas pasurinë dhe frymën gjithë kontribuesve të Tehrike Jadidit. U pranov sakrificat dhe I mundsoft të sakrifikojnë akoma më shumë në të ardhmen dhe gjithmonë I mbajt të lidhur fort me kalifatin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.